Parlamentit është në status quo, vetëm si rezultati i qeverisjes Albin Kurtit dhe mazhoranca ka qenë në korrik që nuk vjen në kuvend sipas tij, duke mos miratuar asnjë ligj. Për sa i përket dialogut për LDK-n, Kurti vetëm sa ka shtuar masat ndaj Kosovës këto 4 vite dhe i ka zgjeruar autonominë serbisë në territorin e Kosovës, ndaj sipas tij në zgjedhjet e reja ka vend për ndryshim. Ai është përgjigjur me shumë diplomaci dhe dilemës nëse do të bëjë LDK aleancë me vetëvendosjen pas zgjedhjeve nëse nuk fiton apo jo. Tani ju ftoj të ndiqni intervistën nga unë, mirupafshim deri të hënën në të njëjtën orë. Çfarë po bën ju si parti dhe si grup parlamentar për të kthyer normalitetin në kuvendin e Republikës? Kuvendi i Republikës Kosovës ka kohë që është jo funksional. Qeveria aktuale ka humbur shumicën dhe ka të pamundur që të marrë vendime, të paktën për këtë periudhë që po flasim. Më thonë, prej muajt korrik e tutje, ka qenë pothuajse pamundur që të merrem vendime, dhe sidomos muaj shtator dhe tetor janë dy muaj ku levizjat vendosje ka humbur shumicën në kuvend, sepse kohët e fundit ka humbur 3 deputet, 2 deputet kanë formuar një nismë të vetën politike, dhe një tjetër ka ardhë në Lidhën Demokratike të Kosovës. Ne si grup parlamentar Lidhës Demokratike të Kosovës kemi qenë konstruktiv dhe objektiv, jemi munduar që të ofrojmë zgjidhje dhe të jemi të qasshëm në kuptimin e komunikimit edhe me pushtetin dhe partitë tjera opozitare në interes qytetarëve, dhe a priori ne kemi deklaruar dhe jemi angazhuar që sa i përket marrëveshjeve ndërkombëtare ne ti përkrahim të gjitha ato përveç ndonjërs që mund të vijë që mund të ketë probleme me interesin shtetëror të Kosovës, ndryshe ne do t'i përkrojmë. Sa i përket votimit të ligjeve të cilat janë politikë qeverisë e qeverisë, atëherë mbetet që qeveria t'i shtyjë përpara, përveç nëse ndodhë që merren përpara parasysh sugjerimet dhe rekomandimet tona që nuk ka ndodhur asnjëherë gjatë kësaj legjislature që sugjerime, rekomandime, amandamente, propozime të opozitës të merren konsiderat. Prandaj mendoj se status quo-ja e krijuar është si rezultati i paaftësisë qeverisë së Albin Kurtit dhe si e tillë duhet të trajtohet. Sa në përket neve, ne jemi aktiv në aspektin e mbikëqyrjes parlamentare ku luajmë rolin tonë kryesor dhe të nxjerrjes problemeve të qeverisë që janë përballë publikut të Kosovës. Ne kemi ftuar seanca të jashtëzakonshme dhe nëpërmjet këtyre seancave jemi munduar që problematikat të cilat vërehen në jetën e përditshme qytetarëve të Kosovës, por edhe në mënyrën e qeverisjes të jenë sa më transparente dhe dukshme për qytetarët e Kosovës, në mënyrë që ata të kenë mundësi të gjykojnë dhe vlerësojnë vetë dhe në të ardhmen e afërt kur do të kenë mundësi të zgjedhin mbi bazën e një zgjedhje të informuar. Pra ata të jenë të informuar dhe zgjedhin ta bëjnë në mënyrë të lirë dhe demokratike. Gjatë seancave të jashtëzakonshme ka pasur akuza në adresë të qeverisë për korrupsion, ku ka qenë një dy seanca dhe një seancë që ka qenë nëse përket mos funksionimit të mekanizmave të ushtrisë, siç është ajo logjistike së ushqimit. Konkretisht, juve keni akuzuar edhe si grup parlamentar që ka pasur disa lloj aferash sa i përket këtyre po them marrëveshjeve të njëanshme ose të këtyre kontrata me burim me një burim. Si është e vërteta këtyre, a qëndrojnë të akuza? Ne flasim me dokumenta zyrtare dhe dokumenta zyrtare të nxjerra nga Komisioni Rregullimit për Kryerimin Publik, rezulton që vetëm gjatë vitit 2022 dhe 2023 janë mbi 3000 kontrata një burimore. Për shikuesit e juaj, për të sqaruar se çka është kontrata një burimore, kontrata një burimore konsiderohet sipas legjislacionit të Kosovë, kur institucioni që bën prokurimin publik ose që kërkon shërbim nga kompanitë private fton vetëm një kompani dhe me atë kompani e negocion çmimin.